të dashurmish, pra jemi këtu me të ftuarin ton, ku edhe sot si çdo herë tjetër do të kem të ftuar, por sot jo një këngëtar, por do të kem të ftuar një DJ. Bëhet fjalë për Shkumbim Axhaj, ndryshe DJ Bini. Mirësere dhe faleminderit që pranua të ftesën të ishit pjesë e emisionit ProSelect. Mirësi u gjeta, ju falenderoj për ftesën, ju përgëzoj edhe për emisionin që është shumë i qëllum. DJ Bini, të rrasim se pas e të kemi Bini. Na tregoni pak se nga kur keni filluar të merreni me punën si DJ edhe si e zbuluar talentin që keni për DJ. Me muzikën e kemi edhe si traditë familjare, shush prej moshës femirisë. Jam konë aktiv në për grupe ndryshme kulturore artistike, jam konë me qifteli, pas taj në bost kohës që e që edhe teknologjia dhe kultura, fillova të punoj me këndim, kam këndu në disa festivale ndryshme, pas taj gjatë kohës e por që do t'jem ma aktiv me DJ, edhe kërkesat e rrethit familjarë së pori, ishim shumë të mdoja si DJ, fillova të punoj si DJ Bini. Fillimisht ju pra keni filluar të këndoni. Ku jeni paraqitur me paraqitjen tënde të parë? Po në vitin 2002. Faktikisht që 16 vite punoj si DJ. Në vitin 2002 isha në televizionin 21, ku aty e pata bo një videoklip. Edhe pata këndu një kongë. Edhe ajo këngë titulloj Paradoksi një dite. Pastaj në vitin 2005, po ta morë pjesë në kënga magjike në Shqipëri. Pastaj kërë erdha në Kosovë, isha shumë aktiv në mbrëmje rinore, isha si odhec kulturore artistik në qendrë rinore në Klin, edhe aty punoja si DJ, ishin 3 ditë një avë që punoja si DJ. Prej aty fillova të xhirohem në Pej, Prizren, Prishtinë kryesisht. Edhe puna ime vazhdoi si DJ dhe suksesi im u arrit ashtu siç e kam pasur qëllimin. Të jam si DJ. Na treguat që keni marrë pjesë edhe te kënga magjike. Keni marrë pjesë me këngën Paradoksi apo jo? Jo, në këngën magjike, kënga u titulluar My Party, me cilën këngë jam prit shumë mirë edhe në mbrëmjen rinore në Shqipëri. Këndojshëm në për diskoteka ndryshme si në Dorës, në Tiranë. Por kënga Paradoksi, na tregoni se si ka ecur ecuria asaj këngë, sa është mirë pritur nga publiku ajo këngë? Kënga është mirë pritur bukur mirë, se gjithçka brenda këngës flitej për kohën e pas luftës, cila ishte kohë shumë e rëndë për rininë, derisa të kyçen në sistemin kulturor artistik. Edhe aty bëhej fjalë për kushtet e shqiptarëve në pas lufte. Kryesisht tema ka qenë kushtet e shqiptarëve që ata i kena pasur në Kosovë. Edhe është prit shumë mirë, sidomos prej organizatave të huja, OJQ-ve ndryshme, kam pasur ftesa anën mbarë Kosovës prej OJQ-ve ndryshme, me qatë kongë, me Paradoksi. Dhe e kujt ka qenë ajo ideja që të sillet ajo këngë, natyrisht duke e përmbledhur jetën e mbas luftës këtu në vendin tonë? Faktikisht, kënga u këndu në Mitrovicë, në shtëpinë e kulturës, derisa aty ishin gazetarët e Nistenishit prezent, edhe ndëgjun këngën që shoprit nga publiku, edhe aty me ftuan në televizion. Ju para se të filloni edhe me muzikë, ju keni qenë edhe si instrument, që jeni marur edhe me instrumente. Na tregoni se cilët kanë qenë ato instrumente me cilët jeni marur ju? Është një thonje që e përdorin shumë muzikant, edhe e kanë përdorin muzikant botëror me vlerë. Muzikant lindë. Nuk bësh. Edhe nuk bësh. Unë si i ri, edhe si familje, një me konë familje që kemë bon zhurëm me Tarabuka, me... Edhe kam fillu me qifteli, se ishë instrumenti i parë që më shumë i kapë ma letë. A në gjitha instrumentet kam marë pjesë nga pak, se cilat i kom ditë nga pak, për pos violinës se nuk e kom pos me testu se ndoshtë ala asoj që amë sumira. Edhe kam marë pjesë edhe me qifteli edhe sëtë, për dëshirën e
artit, se edhe folklori është art. Unë jam i ri dhe më imehin fazën rinore me rinin e Kosovës. Muzika është prej 8 notave, cilën do të me vlerësu si në qifteli, si në qfar do instrumenti, ose i vjetër, ose i ri, s'ko lidhje. Po kryesisht puna ime u tregu në dasma, isha shumë aktiv në dasma, shumë i kërkun, për njërën që une e bajnë shumë muzike në dorsëm. DJ nuk do thëtë vetë me lëshu muzikë. DJ do thëtë me lëshu momentin kur i përshtatët atmosferës, sidomos atmosferës familjare. Ashtë një loj strategjie në dorsëm që përdoret gjatë punës, refleksët tua i ditë tua du të me konë aty për aty me lindë për më kryu atmosfera dasmes. Edhe në kryesisht, falimderit prej gjithëve atyre që me ftojnë dasma, kam respekt shumë të madhë, kam respekt për një arsye që unë ndjej, arsye është se koronë shta hengë familjar, me emocioni jem ndaj familjes, është shumë i lidhur ngushtë me familjar që e kam dasma. Edhe për atë arsye, suksesi jam më konë gjithmonë i mirë pritur, se e kam djerë emocionalisht dorsme në dikuj që e kam artu vojzën apo djallin. Kjo ka qenë. Mund nga tregoni pak se sa është e vështirë të punohet si DJ? Kryesisht e vështirë është përgjithsia, kur mu me vlerësojnë ndoshta ma shumë se sa kam vlerë, edhe me thët dikush, me thimë telefon, thët, me këtë do tjetë e une, kjo është qmimi, ma jep qmimi ndoshta dhe ma të e përse sa e kam, edhe ma besën mu dorsmen e madhe. Nuk do thëtë dorsmen të vogël, por ma besën vetëm mu një dorsmen të madhe, në shkoj vetëm pa orkester, pa këndu, do thëtë ma besën një dorsmen të madhe. Ajo është një përgjithsi që unë e marrë bi veti, edhe ndihem shumë i ngarkuar deri sa unë të kryj me sukses atë përgjithsi, për shkak që ai më ka besu dorsme në familjes. Normalisht se dasma është diçka e madhe, sigurisht, është vlerë familjore, jetë përjetohet. Edhe quhet e shenjtë për arsye se nuk bën të përsëritet më. Mënyrën, do thotë mënyrën e rregull, dorsma s'bën më përsërit, është diçka që bëhet vetëm një herë. Edhe sa ndanë të kënaqur ata me punën që e bën ti? Kryesisht ndanë të kënaqur se unë gjatë muzikës, kryesisht muzika që i lëshoj une, janë muzika që i komponoj edhe në shpi, kam studio në incizimin në shpi. Aty është e i ritme ndryshme, e klasifikoj muziken edhe e paramendoj, që është mundet me kom ma e fort ose ma ritmike, për momentin që e ndojën brenda dorsmes, momentin kër o delnusja me valzu, ose kur hinë meqt, ose krejt ato i ndojt e shpia, i paramendoj se që shkën me orë në dorsën, edhe aty normal që nuk ka ndodhë ndo një dorsë me kalu keq unë, po vishë në sukon e problem. Kryesisht kam sukses shumë dorsëma. Këtu dhe isha edhe unë të ndërlidhë, isha me këngët cilët i transmitoni realisht në dasëm. Keni ndo një listë cilët i parashikoni për para se të shkoni në dasëm, se qëfar do të shkoj gjatë dasëmës. Sa i keni vështirë të përzgjedhë një këngët, naturisht duke ditur që shumica kanë shiet ndryshme. E këtu shumë mirë që mbyte, se zakonisht gjithë DJ i përshëndes të gjithë, se kalej shumë mirë me gjithë. Gjithë DJ munduan ta ke një reportorë. Po të une, personalisht, reportori, nuk është diçka e përkryme ose e kryme. Ka ideja për shambull që ndoshta një mujë ditë në gjatë verës nuk elshej asë një kongë, po një dorsëm ndodhë që elshej një kongë që se kom shumë një mujë ditë. Pse ndodhë aja? Aja ndodhë se është ka një moment kër vjen diçka si ide edhe ka shumë sukses. Varet prej momentit që zhvillohet ndorsëm, prej natyres të atmosferes, edhe ashtu mund vini ide që me bon muziken. Ko, nuk kam reportorët sa këtu, kryesisht unë idija të qka është adekuate për një ndorsëm, por
Idejt janë ato që mu më kanë bon me kanë aktiv në dasma. Më ka ardhë ideja për aty, ka shpërthy, ka dalë me sukses, edhe ajo është që mu më ka bon ma fleksibil gjatë punës, edhe jam një mirë gjithmonë, kur e kanë bon një diçka që se ka bon kërkosh, edhe faktikisht e bëjnë. Na treguat pak me pjesëmarrjen tuaj në përdasmat të ndryshme, por tani ne duhet të pyesim pak se sa jeni aktiv në përmbrëmje të ndryshme muzikore, ku ju si DJ mjafti sukses shumë, base na kanë treguar edhe, dhe pikrisht ju kemi ftuar këto. Na tregoni pak se si është dallimi të shkosh me një dasëm dhe me një mbrëmje muzikore si DJ? Faktikisht, në mbrëmjet e nxehta gjatë verës, unë në kohën e gushtit, edhe kryesisht korrikut, i refuzoj mbrëmjet. I refuzoj për arsye se dasmat janë pak më komod, jem në rregull, jem më qet, ki pauzë, edhe nuk jat nga ngarkesën e mbrëmjes. Mbrëmja bëhet pa ndalë, bëhet natyrë për jashtë, a ka dallim me restoran për shembull. Po kur isha mbrëmje, kam punu mbrëmje me krejt këngëtarë të estradës. Në kohën kur kanë fillu Ermal Fezullahi, Shpat Kasapi me bon emër, unë jam po DJ tyne. Edhe mbrëmje është ajo përgjithësia, se nëse këngëtari, këtu në Kosovë po flas, nuk është i asaj atmosferës me bon muzikë popullore, gjithmonë përgjithësia mbetet te DJ. Se çdo lokal që e mbon një mbrëmje pretendon për me fitu nga ajo mbrëmje, edhe deri sa unë isha me këngëtar, nëse këngëtari nuk ka qenë i muzikës popullore, unë e kom posë përgjithsin me bo atmosferën e masës. Edhe gjithmonë e kom përdorë në basë këngëtarit, nëse nuk ka qenë i muzikës popullore, e kom përdorë muzikën popullore për me dalë na në regullë me pronart e lokalit. Mirë po, në kolegës po më në Prishtinë kam punu një 6 vjetë, kemi pas një bifeja aty poshtë, po dramë. Aty kam bo muzikë me Labina Tahirin, më konë Sinoni, ka pas grupi Aurora, u konë ma aktiv se kanë qenë edhe studentë aty. Me ta jam konë ma aktiv, përgjithësi kom kalu mirë, edhe tash, studentat organizojnë party, ditëlindje, lëlloj festa, fejesa, dhe fejesat kanë fillu të festojnë me shoqëri edhe me familje. Jam në për Prishtinë, bukur shumë në për lokale, po nuk i marë shumë në konsideratë si kur dasmat. Ju nga tregua që keni punuar edhe me këngëtarë, nga tregoni pak se sa është të vështirë të punoni me këngëtarë të ndryshëm dhe realisht si që ndrojnë marrëdhëniet e juaja me këngëtarë të estradës sonë? Faktikisht janë disa këngëtarë që janë pak demela, kam pas probleme të vogla teknike, për arsye se o ardhë me kënu, e ka arrotë se dhejat në shpe. Më ka dashtë mu, më ja bon kongët aty për aty, më ja shkarku për internetit edhe me qëto konga i me dollë me kënu. Dhe dhe të dhajnë ndoshta nga ngarkesa ka arru, po e këngëtarët që janë ma fleksibil, onë me Labin ku më kalu shumë mirë, se është edhe shakë. Shpat Kasapin e që me i shumë, Sinoni është modest, por sikur me Shpat Kasapin në asë kanë së më kalu. Mas pasi edhe për veçoni, po mund nga të regoni se cili është më i themi që i është i sakt në orar dhe në gjithë shka si në CD-a që në orar si janë sakt asë një. Për atë. Në orar si janë sakt asë një, gjithë mund mes të i prit, mund duhe në kongë të ty në mi klasifiku, mi ditë numrat cilat kam ilshu, gjithë mund rri edhe këne i baj muzik, po me kry ka bina, kur për delaj mi thonë cilat ku me t'ilshu, se nuk kam ku asën. E gjithë mund vënuën e kanë atë sistemin e vetë dhe me këpovi pak me vënesi, cene po. Nuk me shpotin s'kam pas të lashe. Në atë moment kër e the që me kryt kabina dhe pret dhe isa dhe delë në binë dhe të regon ty, kam dodo ndo njerë që vetëm të dalë në binë dhe të lëngë në dorë ty atë se qëfar keni lëshuar jo dhe ajë ta performoj? Faktikisht më kanë dodo bashkë me Shpat Kasapin, më ka dhonë një disk, diski shkon shumë i grijith, nuk ma pranej ke mu aparatura janë,
Dhe thëtë e mbeti a i tumë shqyrë mu edhe unë ato. Edhe i thashën e kam performancën tonë të kalume, thashë atë vazhdej me të kalume, të krymë qitë pjesë të porë, në dytën pjesë të shkurë, dilsh, shkon e blinit se dedi kone dhe vjen. E o morën vesh ashtu e kalume, kjo punë ka ndodhë në drenasje me kone mbromje në diskotikë. Ma dha diskon, nuk bajke, il shova kongë që i kishon tina, bile një kem përsërit dy herë qatë parën, edhe shkaj tani e blejtit se dine dhe më ka pru. Ndërsa tani dhe të pyesim pak se përveç Prishtinës, e ka ndodhur që si DJ të shkoni edhe në për qytetet tjera jashtë Kosovës? Faktikisht në Shqipëri, ndorës ka rose që shkaj me Dorsma, kam musafir nga Shqipëria që ju bëjë muzikën e në Kosovë, kur vinë gjatë vikendeve, kam shumë, edhe aty faktikisht kontaktoj me ta dhe ma propozojnë që me shkun familje tyne atje. Dhe unë është një besim në muzikë, besoj shumë në muzikë, se unë e një dhe muzikën e Shqipërisë, i një gjitha muzikat e Shqipërisë, se muzika e Shqipërisë dalën me të Kosovës, dalën për një arsye, se në Kosovë, sikur në Prizren, për marë shambullën, Mitrovicë është i njëjta muzikë, ndohës më fjolla. Në Shqipëri dalën muzika Shqipërisë mesme, dalën me Tropojës, dalën me Tiranase, është muzikë që ndohët pjesë ndryshme. Do të thëtë nuk është e njëjta si kur të na, është shumë dalën, pogonisht janë i muzikë krejtë. E ka Napoleonin që kemi në vallën e rrugëve, sa ta përdori Napoleonin ndërku Dorsma. E dalën me neve, mirë po e një, shumë mirë. Falë asoj që ja këmë kushtu jetën muzikës, jam marrë gjithmonë me muzikë, së punoj punë tjetër, asë kam punu, në stop jam kon aktiv veç të muzikë. Dhe sa është e vështirë të mbjetohet vetëm prej muzikës? Faktikisht të u bazun në vetën time, edhe të u bazur shumë kolektimi. Talenti mu ka kysh në biznis. Unë e kom bon prej dëshire, edhe ndë sot baj prej dëshire shumë qka. Edhe ju ndihmoj trive kur s'kan mundësi organizimi, i në kam ndihmu komunës, ju ndihmoj shumë njerëzve, edhe në atë jetën private jam shumë human, nuk jam ngosh pëse jap gjithmonë. E mu ka lidhë profesioni në biznes dhe thëtë kje punë mu ka bon tashmu me jetu me ta, po nga talenti, jo nga ajo që këm posë qef me përfitu nga muzika. Ma ka nëfru njerës të mundësinë. Tani kam fillu me bon marketing, kam fillu me posë lokale, zyre për këtë punë, edhe mu ka shkep të rejni dhe thëtë në gjithë Kosovën jam shumë aktiv. Kur ishim tek Shqipëria, na tregoni se si u mirpresin atje në Shqipëri dhe ku mendoni se është diku më i mirpritur? Shqipëria e ka sistemin e kulturës shumë të hershme. Shqipëria ka qenë e vlerësuar qysh me filma shqip, ka qenë shumë e vlerësuar si në teatër, si në muzikë. Mirë po me kohën e fundit, Shqipëria, unë e besoj që ka shumë romje të muzika, Kosovarët janë shumë aktiv, punojnë ma shumë, investojnë ma shumë në muzikë, dhe për atë arsye kemi kalzuar rezultatë si në Eurovision e Kosovarë, edhe vetë faktit që një deputet i Shqipërisë e ka pas bënë i shkrim a herë që Kosovarët janë ata që triumfojnë. Janë shumë ofër talentit, e kapin talentin edhe nuk këllshojnë. E në Shqipëri janë prit mirë nga Tirana, kryesisht. Kultura mes Tiranës, qytetrizmit me pëlqen shumë, i prëngjoni kulturët Prizrenit, me që i lanë Prizren. Mirë po, Shqipëria duhet me ndjek atë sistemin që e ka pas radio-televizionit shqiptarë. Unë me ndaj është. Bimini, duke falendruar shumë që ishim pjesë e emisionit ProSelect, për para se ta përfundojmë biseden, mund të nga tregoni se cilët janë planet të e për në të ardhme. Falenderit shumë edhe njëherë për emisionin ProSelect. Planet e mija do t'jenë kështu të vazhdushme. Nuk me pëlqen edhe nuk me pretendoj të jem shumë i pasur nga muzika. Kam dëshirë të jem me rrëth familjo shumë,
unë e shëtë që në kohën kur I kemi gërbeqartë këtu, gjithmonë nuk mund të shëtë që jam në përdasma, ndjej mungisë njerëzve të afërmë të mi, se jam gjithmonë në për teren. E plonët e mija do të vazhdojnë kështu, suksesi I vetë si për shambull në këtë vitë, jam për një 30%-40% ma herët me rezervime se son vitet e kalume. Kam shumë rezervime edhe oferta shumë më të mira. Në arsye që me respektojnë I vlerësojnë njerëz, ma vlerësojnë edhe punën. Ne edhe njerët falenderojmë dhe të urojmë shumë sukses në karierën të ndaj. Gjithashtu edhe njëve, përshëndes ty, kamërmonin, sukses në talë.